Situata e vështirë e krijuar pas tërmetit ka prodhuar për herë të parë këtë vit një klim konsensusi mes kampeve politike. Lideri i mazhorancës Edi Rama në rrjetet sociale ka ftuar rivalin politik Lulzim Basha për të ulur së bashku e për të diskutuar rrugën më të mirë për përballimin e pasojave të tërmetit. U bëj apel forcave opozitare të ulemi pa humbur kohë në Trujez për të dëgjuar ide dhe propozimet e tyre konkrete. Në këto rrethana të jashtëzakonshme duhet mbi prodhim energjish pozitive për fatkeqët që kanë humbur gjithçka. E mbar popullin që meriton për kujdesje psikologjike. Më herët, shefi i qeverisë takoi banorët e kombinatit në kryeqytet, banesat e të cilëve kanë pësuar dëme nga tërmeti. Unë nuk e kuptoj tani si do bëhet kjo puna që do rrinë makinë. Ju duhet të shkoni të sistemoni dhe të prisni, se nuk do jetë kaq e shkurtër kjo histori. Që ju lutem shumë, ju sistemojmë dhe do jetë e përkohshme. Nuk diskutohet që nuk është shtëpia, nuk diskutohet që do kemi, por nuk rrihet makinën, nuk rrihet makinën. Ndërsa lideri i opozitës Lulzim Basha ka shkuar në Laç për të dëgjuar problemet me të cilat përballen banorët e kësaj zone. Ç'a orë e kanë dhënë ndihmat për herë fundit? Natën. Po sot s'kan dhënë fare. Ja kush? Ja. Nuk dha fare. Ju a keni marrë ndonjëherë apo jo? Më herët Basha ka takuar edhe familjet që janë strehuar në hotelet e Elbasanit, pasi shtëpitë e tyre janë shkatëruar nga tërmeti.